Çuna, përshëndetje, mirë u kthy këtu me një video të re. Ke sot për do luajmë FIFA Mobile dhe po si që keni po tek titulli dhe tek thumbnaili, ne sot do luajmë FIFA Mobile dhe do marrim Snyder. Vje keq, çuna, për se ka shumë kohë se nuk kam bo video, po bëra një video dje, hapa 60 pakon video hapa, si që shikoni këtu, kam 7 drafte për momentin, hapa dje 60 pakon video, edhe kur e pova video më dole ekrani zi, vetëm të folu në kot. Të me thënë, iku gjithë ajo video kot. Gjithë ajo video iku kot, çuna. Nuk e di pse, shpresoj mos t'ike kjo video se do marrë Snyder. Dje për anët video se bëra dje mora këtë Singo me forca. Tani do marrim edhe Snyder. Tapim një herë me forca, do me thënë, si që shikoni këtu kemi forca plot. Dhe po, tani tapim një draft këtu, shpresoj në qëlloj një qërë mirë dhe është. Okej, oh, nice. Angles, CB, do me thënë, kë. Edhe tani të marrim këtë, t'ja transferojmë tek Jorginho. Ok, Jorginho i marrë këto. Vendosim Jorginho në këtu. Edhe në qofë se llogarit e mia janë taman, tani do të kemi forca mjaftueshëm për Snyder. Dhe po, llogarit janë taman, dhe lojtari jonë me jori në ekip është Holandez, CM, Ikon, Snyder, ose Schneider, si të një. Edhe në qoftë përjesni të vendosim Schneiderin këtu, edhe këtë këtu. Edhe me të renu Schneiderin shkojmë 126, po në qoftë se më qëllo këtu Palmer, unë kam qoftë më qëlloje Çek, po dhe në qoftë se më qëllo Palmer, s'ka gja se Snyder bat dhe CM dhe super. Ok, çuna, si që shikoni këtu për do me thënë, për të vendosim këtu këtë, përsni. Do me thënë, shku 126 overall këtu. Për se du, nuk e di psa të më bë glitch, po nese. Ok, tani eventit të ri, do me thënë, e vendosim këtu. Dhe po, vendos? Jo, pse? Përsni edhe i herë. Nuk e di pse sot më punu. Nese. O e mu bo lag telefoni më. Okej. Do me thënë këtë, këtu select. Pse s'vendoset? What? Nuk e di. Po e pse nuk ka të vendos? Po kjo këtu. Nese. Nuk e di, okej, u vendos. U vendos. Tani të bëjmë rank up Snyder. Kemi rank up points boll. Një. Lojtari jo një par 121, do me thënë është Snyder. 125 edhe 126. E kam pas ke eventi tots, do me thënë i vjetëri, ku ka qenë 100 e mos ka bëfsha 108. Po. Ok, tani të bëjmë dribbling, scoring edhe physical. Physical do me thonë rritet dhe shuti, pace, prit. Pace. Pace, pasi, defending. Physical, ok. Defending, dribbling, shooting, pace. Nuk e di më që me bë. E di që këtë bëjmë pasin e. Edhe kë për Schneider. Një lojtar i ri në ekipin ton. Edhe me sukses jemi 126 overall. Tja trajnojmë dhe nga kë. Edhe po tani shkojmë t'ja shikojmë statsat. Për su bë dule pa dashje. Dhe është, dhe i ka do me thënë statsat. I shpejt, 196, shooting 213, passing 204, dribbling 215, defending po, edhe physicalin gati 150, power shooting 221. Do me thënë super lojtar. Super lojtar. Tani të ndërro dhe Courtois, shpresoj të na qëlloje Petr Cech. Shpresoj që të na qëlloje Petr Cech, po edhe në qoftë se nuk na qëllon, s'ka gjë se marrim me forca. Dhe po. Tani nuk e di a ja vlen ta hapim dhe i pako? Nuk e di më. Disketi do hap dhe i pako. Po. Dhe i pako do hapet. Okej, nuk na qëll. Okej, prit. Okej. Mendova se na qëlloi që mirë, po jo. Të me thanë, nuk do hap më pako. Okej, tani ta bëjmë një lojë head to head. Ta provojmë Schneider. Futemi këtu në lojë. Ta provojmë lojtarin ton me të ri Schneider, pra si është si lojtar. Do me thanë, gjitha i kemi 124. Kemi në ekipin ton për momentin dy lojtarë 120 edhe një lojtar 121. Në qoftë se në qëllë dhe Petr Cech, u bëhet ekipi blind, po blind. Dhe po. Thjesht ky Courtois na përët pak punë, na përësh pak punë, po s'ka gjë. Kemi edhe 1.8 ku 1.8 bilion coinsa. Qofse mundemi të na të marrim ndonjë lojtar, po Schneider çuna. E kam pasa super. Okej. Nuk e nisi aq mirë, po nuk... Unë po ju tham ka qenë super. Kështu që nuk e di për ju, po mu më pëlqe për vete Schneider. Edhe si ja ka nis keq, nuk e them gjë. Është lojtar legjend. Unë me këtë bëfa ca super power shota nga mesi fushës. Se kjo vetëm për power shot është legjend. Edhe në atë kohë se nuk ka qenë ai stat si power shotit, ky bug e përedha. Single është super gjithashtu. Nga këtu për shembull. Mos, prit. Prit se erdhi Modrici. Po ky Modrici pse gjithkund që nga. Okej, nice, Pedro. Okej. Ky mund të bëjë një që po kemi singon, po ndalon edhe Courtois. Ndim se ta heq Courtois sa është shumë lojtar i mirë, po Petr Ceku është më i mirë. Do me thanë, Petr Ceku në kam qef. Po nuk e di pse s'jam të mbledh lojtarët tani. Apo s'jam të fokusu me pasuka Schneider me bë gol. Këtë pak të 80% loja së majti topin për momentin. Jo, jo, ishte shumë easy. Si shot. What? Që boni Sony? Që boni Sony? Schneider? What? Ej, a po dhe jo? Pësni se nështë bëj në dit. Uson. Pasun tek Snyder. Janë Schneider aty nga mesi fush, mos. Ta kishte bëhat ta se kërë gjun raket. Të me thënë, do ishte gati 100% gol. Jam i sigurt se Schneider jem është super. Okej, Modric do të me bëj gol më shpejt e shpejt sen. Pastaj do fokusojmë lojën kë Schneider. Okej, të shkojmë këtu. Ej, ej! A, tani po. Please, a ban Snyderi këtë power shoot? Ja. Po Snyderi e kemi këtu. What? Qa të bo lojtarët e mi, më? Qa të bo lojtarët e mi? Mos bëni gol, më. U, bravo, Gabriel aty. Okej, Schneider, të lutem Schneider, mos na shkënje. Dhe vjen aty Schneider, goditja, u, qa raketa, po e gjujti jashtë. T'ishte ajo gol do kishte qenë super, po. Do me thënë s'patëm fat. Na shkënjeu Schneider, po. Nejse. Ta bëjmë gol shpejt e shpejt me apo aty në minutat funit, në qoftë se mundemi do me thënë. Po, ku i kam brojt sot më? Pashë që bravo Courtois. Topin aty. Tek... Gordon aty. Edhe gol që goli ka bë. Super gol. Goli i parë do me thënë me Schneider. Edhe goli besoj se do na bie në fitim të lojës. Goli fit, i fitimit, do me thënë. Goli fitues, sa që si mi u thanë juve, s'di qa. Po nejse. Bravo Schneider, super gol ishte. Edhe... U, Modric aty. Ej, ky aty u në minutat e 87 fix. S'di qa me bë ma. Okej, bukur, goli bukur ishte. Edhe ky paska Schneider më duket. Mos u gabofsha, ai a ishte Schneider ai apo kush ishte? Se gati një lloj duken fytyrë. Prit njëherë. Mundemi ta bëjmë ndonjë gjë. What? Sa ka dalë ishte ai top? Edhe unë unë e gjuj dhe ma shpejt se që sa ka dalë ishte ai top më? Okej, Schneider. U e gjun dhe kë? Ue, qa gabimi bani aty Schneider. Nuk e di, a kanë bë ma të keq se i 108 overall shi apo qa, nuk e di. Po nejse. Ue, t'ishte ajo gol, do ishte super gol. Po nejse. Nuk patëm fat shumë, do me thënë. Edhe, po. Ok, s'kemi pako që me hap ma. Fat nuk ishëm. Shpresoj të ketë pëlqyer kjo video, për që në mos harroni bëni sa më shumë like, subscribe, klikoni dhe zilën dhe shihemi videon tjetër. Bye bye.